Inspektorati Komunal I Ferizajt po vazhdon me mbikëqyrjen e masa parandaluese në luftë kundër sëmundjes COVID-19. Në vazhdim të saj flasin edhe shifrat që nuk janë të vogla dhe që kanë pasur ndikimin në parandalimin e koronavirusit. Malic Muharremi nga Inspektorati I Ferizajt ka thënë se janë diku mbi 4000 procedura kundërvajtëse që janë shqiptuar ndaj persona fizik, por edhe një numër jo i vogël për subjektet afariste. Deri më tani në statistika ne kemi arritur në 4000 procedura kundërvajtëse ndaj shkelësve, të cilat kemi proceduar për në gjykat. Kemi edhe një rast, një mbyllje të një subjekti që nuk e ka respektuar vendimin e izolimit, si dhe kemi disa gjoba administrative ndaj atyre që nuk e kanë respektuar mos mbajtjen e distancës dhe kanë zhvilluar veprimtarinë e tyre në ambiente të mbyllura. Ligji antikovid që dje ka hyrë në fuqi, ndër tjera është parashë marrin një varg masash në luftë kundër pandemisë, parashin edhe masa ndeshkimore që nuk janë të vogla për shkelësit. Malic Muharremi ka thënë se ligji specifikon një bashkëpunim të mirë të këtij institucioni me policinë e Kosovës. Nga dita e djeshme është shpallë në gazetën zyrtare ligji antikovid, I cili I parashë edhe masat ndeshkimore për ata të cilët nuk I respektojnë këto masa. Ky ligj e autorizon edhe policinë e Kosovës për marrjen e masave si dhe inspektoratet e tjera, si që janë inspektoratet shëndetësore, inspektoratet sanitare dhe inspektorat komunal. Si ndaj subjekteve afariste dhe ndaj qytetarëve, ligji I parashë sankcionet, cilat variojnë nga 500 euro, për ata të cilët nuk e respektojnë kufizimin e lëvizjes, ndërsa për mos mbajtje të maskës ndaj qytetarëve, është gjoba deri në 35 euro. Për subjektet është nga 500 euro, ndërsa për profesionin përgjegjës është 200 euro. Aplikimi i këtij ligji krijon lehtësira edhe për inspektoratin, ka fakti se parashet një varg masash për fshirjet tonë ndeshkimore. Tashmë, siç e thash, është ligji I cili I parashet edhe masat ndaj gjithë atyre të cilët I shkelin këto masa, si dhe I jep kompetencë edhe inspektorateve tjera, si dhe policisë së Kosovës për me zbatu këtë ligj. Mungesa e bazës ligjore ka pasur efekte negative në luftën anti-Covid. Inspektoratin mungesë të këtij ligji ka aplikuar ligjin për mbrojtjen nga sëmundja nxitëse, I cili edhe ka paraqitur masa ndeshkimore ndaj shkelësve. Në mungesë të ligjeve, institucionet e kanë pasur të vështirë të veprojnë. Aplikimi I ligjit anti-Covid eliminon vullnetin e qytetarëve, rrit vetëdijsimin dhe parashë masa ndeshkimore.